Shikues të nderuar, mirë mbrëma, ritakohemi sërish sonte me debatin e paralajmëruar gjatë emisionit të djeshëm, ku kishim debatin për komunën e Mitrovicës. Sonte do të flasim për komunën e Deçanit. Në të kaluarën komunën e Deçanit vetëm në 2 vitet e para të pasluftës është qeverisur nga Lidhja Demokratike e Kosovës, e që prej atëherë deri më sot qeveriset nga Aleanca për Armërinë e Kosovës. Aleanca për Armërinë e Kosovës e konsideron këtë si pikën më të fortën të saj në gjithë Kosovën. Pra ka pas Aleanca për Armërinë e Kosovës, kujtojmë se ka qeverisur një kohë edhe me komunën e Pejës dhe Suarekës dhe tani edhe me komunën e Obiliqit, por Deçanin e konsideron si bazën e votuesve të saj. Se kush janë të ftuarit e mi sonte do të shohim në prezantimin në vijim. Mal Lokaj u lindë më 26 tetor të vitit 1958 në Pej. Qyshëria u mor me aktivitete të ndryshme. Ai është i martuar dhe ka 4 fëmijë. Punoi si inspektor i infrastrukturës rrugore në Ministrinë e Transportit dhe Post Telekomunikacionit në Prishtinë prej vitit 2004 deri në vitin 2015. Lokaj për 2 vjet punoi edhe si udhëheqës i divizionit të ndërtimit dhe rindërtimit të rrugëve në Departamentin e Menaxhimit të rrugëve në Ministrinë e Infrastrukturës. Që flet për një rrugë gjatë, jo të lehtë, të vështirë, që flet për njerëz që kanë sakrifikuar për ndërtimin e këtij vendi, për njerëz që kanë vënë themelët. Si kandidat i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lokaj po e kërkon votën e deçanasëve për të parin e qytetit. Shkodrani Meraj u lind në vitin 1984 në Isniq të Deçanit. Ka përfunduar studimet master në Universitetin e Prishtinës në degën e historisë. Vazhdon studimet e doktoratës në Universitetin e Tiranës në Fakultetin e Historisë dhe Filologjisë. Nga viti 2009 ka punuar në Institutin e Historisë në Prishtinë, ka botuar në vazhdimsi artikuj, studime e tribotime monografike. Shkodrani Meraj është kandidati nismas për Kosovën për kryetar të Deçanit. Ai po kërkon besimi qytetar për të qeverisur me këtë komunë. Blerand Kadria u lind në Deçan. Ka përfunduar studimet master në Universitetin e Luganës në Zvicër në degën Banka dhe Financa. Që nga viti 2014 është asistent në Universitetin Publik Haxhi Zeka, ku ligjeron lëndë nga fusha e ekonomisë. Nga fillimi i vitit 2015 mban pozitën e drejtorit ekzekutiv në kompaninë konsulente Management Consulting. Është antar i bordit këshillues në kompaninë Makua GmbH në Zvicër. Blerand Kadria është kandidat i PDK-s për kryetar të komunës së Deçanit dhe po kërkon besimin e qytetarëve për të qeverisur me këtë komunë. Jemi rikthyer në studio, shikues të nderuar, pa prezantimet të ftuarve të mi sonte. Kam 3 të ftuar, 2 mungon Aleanca për Armërinë e Kosovës, e cila, siç e thash edhe në fillim, nga viti 2002 kthej qeverisë me komunën e Deçanit dhe lëvizja vetë vendosje. Nuk kanë ardhur, momentet e fundit kanë anuluar të 2 pjesëmarrjen, siç kanë thënë për shkak të aktiviteteve që kanë pasur në komunën e Deçanit. Në studio kam përfaqësuesit e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Partisë Demokratike të Kosovës dhe Nismës për Kosovën. Zoti Mal Lokaj, më falni, Lidhja Demokratike e Kosovës, mi mbrëma, mirë se erdhe. Mi mbrëma, mirë se gjithë. Zoti Lokaj, cili është plani i qeverisës i Lidhjes Demokratike dhe juaj personalisht për 4 vjet të tashme për Deçanin? Faleminderit për ftesën, për mundësinë që na jepni që t'i paraqesim programet tona, në këtë rast programin e Lidhjes Demokratike.
për mandatin ton qeverisës për komunën e Deçanit. Po filloj me zhvillimin ekonomik, cili është synim i çdo komune dhe çdo shteti që të ketë zhvillim ekonomik sa më të madh dhe mirëqenie sociale. Zhvillimi ekonomik me programin ton, hartuar sipas ekspertëve të fushës, kemi filluar me bujqësinë dhe përmes sektorit bujqësisë do të punojmë fuqishëm së bashku për të ringjallur bujqësinë në regionin e Deçanit. Sa i përket bujqësisë, ne do të fokusohemi në subvencionimin e fermerëve. Do të ndërtohen së paku 2 qendra të grumullimit dhe tregtimit të prodhimeve bujqësore. Komuna do të bashkëfinancojë 200.000 euro për këtë qëllim. Fuqishëm do të rritet prodhimi posaçërisht i pemëve të imta, boronis, mjedër, dredh dhe manafer, për shkak të pozitës dhe konfiguracionit që ka komuna e Deçanit. Domethënë, këto janë pemë që kërkohen edhe tregu i jashtëm, domethënë, i kërkon edhe me shumë interes për fermerët tanë. Për ngritjen e pemëtorëve të reja, po ashtu një kujdes të veçantë i kemi kushtuar edhe bletarisë, sepse dihet se Deçani ka qenë një vend i njohur për rritjen e kultivimin e bledhëve dhe të mjaltit cilësor. Si tek tjetër, si sektori i saj, është edhe blegtoria, do të bëhet subvencionimi i blegtorëve sipas kritereve që do të vendosen nga komuna dhe shoqata e blegtorëve, sepse është shoqata e blegtorëve. Do të bëhet ofrimi i asistencës profesionale me ekspert vendor dhe të jashtëm për blegtorët tanë. Do të ndërmjetësohet në krijimin e kushteve që prodhimet blegtorale të plasohen në tregun vendor dhe atë të jashtëm. Patjetër që sektori pandan, kur përmendet zhvillimi ekonomik për Deçanin dhe bujqësia, është edhe turizmi. Turizmi është industria më e fuqishme e zhvillimit ekonomik me të cilin posedon vendi ynë, e në veçanti Deçani, me parkun dhe bjeshkët që ka Deçani. Në këtë segment, lidha demokratike do të krijojë mekanizma për studim fizibiliteti në njërën nga qendrat e skijimit të bjeshkëve, duke filluar nga ato të Strelcit, Isniqit, Belegit, Deçanit, prej Lepit edhe të Vokshit. Do të bëhet rujtja dhe mbrojtja e florës dhe faunës në këtë zonë. Do të bëhet inkurajimi i qytetarëve të krijojnë biznese në fushën e turizmit rural, në veçanti në agroturizëm dhe ekoturizëm. Do të bëhet hapja shtigjeve në bjeshk, vendosja shenje informuese, promovimi i ofertave turistike për trashëgiminë kulturore dhe natyrore të Deçanit. Do të bëhet hapja e qendrës kulturore, informuese, turistike në qendrët e Deçanit, e cila mungon deri tashti. Gjithashtu do të bëhet përkrahja e ndërmarrjeve të vogla dhe të mëdha dhe të mesme. Në këtë segment hapësirë të veçantë do t'i kushtohet femrave të komunës së Deçanit. Po ashtu, në arsim, kulturë, rini dhe sport, ne garantojmë se do të punojmë shumë në ngritjen e cilësisë në arsim dhe në depolitizimin e plot të shkollave. Lidha demokratike e Kosovës siguron transport falas për nxënësit e shkollave të mesme. Deçani në qeverisjen e LTK-s do të ketë shkollë profesionale me drejtimet turizëm dhe bujqësi, me qenë se jemi si zonë e këtyre 2 sektorëve. Shkollat e Deçanit në udhëheqjen e LTK-s do të pajisen me kabinetet përkatëse, si dhe do të bëhet pasurimi i bibliotekave me literaturë dhe libra të veçantë. Zhvillimi i mendimit kritik të rinj, përfshirja në debate dhe informimi i tyre rreth qytetarisë aktive. Për funksionalizim më të mirë të shkollave, në kuadër të tyre do të krijohet bordi i shkollës, këshilli i prindërve dhe mekanizma të tjerë mbikëqyrës sipas modeleve dhe përvojave evropiane. Kultura. Në sektorin e kulturës do të funksionalizohet Pallati i Kulturës Jusuf Gërvalla, i cili gjendet në qendër të Deçanit. Ky pallat është i ndërtuar para shumë vitesh dhe është një pallat me rëndësi të veçantë dhe në pikpamje arkitektonike. Ka hapësira të mjaftueshme, por deri më tani mund të ketë funksionalizuar për çdo lloj tjetër veprimtarie, por vetëm për kulturën jo. Do të bëhet rujtja dhe restaurimi i objekteve me vlera historike.
do të kultivohet dhe do të nxitet iniciativa private për hapjen e ekspozitave të ndryshme me rëndësi. Do të bëhet mirëmbajtja e kullës muzeja Jusuf Gërvallës në Dubovik të Deçanit, kullës e Ozdaudove në Isniq, kompleksit të kullave në Drenoc të Vokshit, si dhe monumenteve të rëndësishme muzeale, me të cilat Deçani është i njoftur. Domethënë, kemi 10 objekte arkitektonike, si që janë kullat, mullit, e xhamitë e vjetra, të cilat datojnë që nga shekulli 18 e këtej. Janë me 10 lokalitete arkeologjike dhe arkitektonike të cilat janë në këtë listë dhe për fat keq janë në një gjendje të mjerueshme për momentin. Pse nuk u kujdes komuna aktualisht për to? Apo nuk ka pas kurfar kujdesi? Jo, s'ka pas kurfar kujdesi, me thënë të vërtetën. Disa kulla janë riparuar me ndihmën e shoqatave të huaja, por jo që komuna ka ndarë ndonjë investim për këto. Rinia, fuqizimi i Këshillit të Veprimit Rinor Lokal do të përkrahet fuqimisht, duke u krijuar infrastrukturën e nevojshme për punë dhe pajisje të tjera teknologjike të nevojshme. Do të sigurohet integrimi të rinjve në shoqërinë dhe institucionet vendimarrëse lokale, trajnime kundër dukurive të ndryshme deviante në shoqëri. Do të kenë përfshirje në kampanja vetëdijsuese, pjesë të projekteve hulumtuese e tjera. Po ashtu dhe sportit i kemi kushtuar një kujdes të veçantë. Forcimi dhe profesionalizimi i sporteve ekzistuese duke krijuar kushte në aspektin legjislativ dhe infrastrukturës fiziko-sportive, terene të hapura, palestra e tjera. Do të ndihmohet me mbështetje materiale dhe pavarësim në tërësi të sportit nga ndikimi i politikës, ndërtimi dhe mirëmbajtja e tereneve sportive në të gjitha lokalitetet e teritorit të komunës, përkrahje për klubet dhe sportistë reprezentativ, do të bëhet stimulimi i kthimit të sportistëve nga klubet tjera në klubet e Deçanit, sepse Deçani ka qenë dhe vazhdon të jetë i njohur me sportistë të ndryshëm, të dalluar, por në mungesë të hapësirave dhe të infrastrukturës sportive janë detyruar që të shkojnë nëpër klube tjera. Po ashtu shëndetësisë i kemi kushtuar një kujdes të veçantë, do të bëhet informimi i qytetarëve përmes kampanjeve kohë pas kohe për sëmundje të ndryshme, duke filluar nga kujdesi për fëmijët e deri tek sëmundjet të cilat atakojnë edhe të vjetrit. Do të bëhet krijimi i grupit të mjekëve dhe stafit profesional të qendrës komunale mjekësisë familjare për kujdesin paliativ. Dihet se kohëve të fundit është ndritje numri i të sëmurëve me sëmundje të rënda, siç është kanceri e tjera. Do të bëhet zonimi i pacientëve, aplikimi i kartelave shëndetësore për çdo pacient, gjë e cila ka munguar deri tash. Okej, zoti Mal, do të flasim për çështjet në detaje në pjesën e dytë kur ta hapim edhe debatin. Faleminderit për këtë paraqitje fillimisht. Vleran Kadria, Partia Demokratike e Kosovës, mirëmbrëma, mirëserdhë. Mirëmbrëma, faleminderit. Cili është plani juaj qeverisës për 4 vite tashme për Deçanin? Faleminderit për ftesën. Unë së pari dëshiroj të përshëndes gjithë qytetarët e komunës së Deçanit, si dhe kandidatët për kryetar komunësh. Ne para se të hartojmë planin qeverisës për mandatin 4 vjeçar, së bashku me grupin e Partisë Demokratike, kemi takuar gjitha grupet e interesit, duke filluar nga qytetarët, bizneset, institucionet arsimore dhe shëndetësore, si dhe kompanitë publike të cilat ofrojnë shërbime në komunën e Deçanit. Dhe mbi bazën e kësaj kemi ardhur deri te plani që bazohet mbi 5 qëllime strategjike, që është zhvillimi ekonomik, rritja e punësimit dhe mirëqenie sociale, qeverisje transparente, llogaridhënëse dhe modernizim të shërbimeve publike, të një kujdes shëndetësor, të një arsim cilësor dhe krijimin e një mjedisi të pavarshëm socio-kulturor. Pra rëndësi të veçantë kemi dhënë në zhvillimit ekonomik, e pa situatën momentale në komunën e Deçanit, që është thuajse një ndër komunat më pak të zhvilluara në Kosovë, me një normë të lartë të papunësisë. Kështu që në kuadër të zyrës së kryetarit, ne do të hapim zyrën për zhvillim ekonomik, e cila do të jetë përgjegjëse për zhvillimin e strategjisë
për zhvillimin e strategjisë për zhvillim ekonomik, dhe cila do të jetë gjithashtu përgjegjëse për implementimin e gjitha planeve që dalin nga kjo strategji. Gjithashtu si zyre do të jetë përgjegjëse për organizimin e takimeve të shumta të bizneseve vendore me biznese ndërkombëtare në mënyrë që të ofron hapësirë më shumë në tërheqjen e investimeve, si dhe kjo zyre do të bëjë po ashtu promovimin e produkteve, sidomos produkte bujqësore të komunës së Dëshanit. Po ashtu, për tërheqjen edhe stimulimin e investimeve vendore dhe të huaja, ne do ta reaktivizojmë apo funksionalizojmë, do të them mirë, zonën industriale me një infrastrukturë të mirëfillt përcjellëse, si dhe do të organizojmë gjithashtu konferenca për donatorë dhe investitorë të huaj, të cilat i ka munguar komunës së Dëshanit viteve të fundit. Do njëra prej këtyre që po i përmend, sigur ajo zyra për zhvillim ekonomik, plani strategjik, konferenca për investitorët, a ka pasur një aktivitet të tillë veçanë gjatë kësaj kohe, gjatë po themi 10 vjetëve të fundit ndoshta? Pra, jo rastisht të thash mbi bazën një vlerësimi të rëndësishëm të gjendjes në të kaluarën, do nuk ka pas një organizime të mirëfillta, sidomos sa i përket tërheqjes së investitorëve dhe donatorëve. Pra, komuna e Dëshanit është një prej komunave që ka përfituar më së paku donacione dhe grante, le të themi, nga organizata ndërkombëtare, si mungesë projekteve konkrete. Dhe kjo zyrë do të jetë përgjegjëse drejt për drejt në tërheqje të donacioneve, duke hartuar projekte strategjike konkrete që mund të jenë të implementueshme dhe zbatueshme. A mund të hartoni projekte strategjike që do të kishin mujt me tërheqje investitor? Po gjithsesi, komuna e Dëshanit ka një potencial jashtëzakonisht të madh, sidomos kur folim për zhvillim ekonomik, në sektorin e bujqësisë, si dhe të turizmit. Veçanërisht në sektorin e turizmit, burimet e shumta natyrore janë të pashfrytzueshme, dhe sidomos të dalë tek turizmi, ku ne kemi parapara dhe 2 projekte konkrete, le të themi, në sa i përket zhvillimit të turizmit, që është reaktivizimi dhe funksionalizimi i pushimores së fëmijëve, pra një qendër që shumë e njoftën jo vetëm për qytetarët e komunës së Dëshanit, po për gjithë Kosovën, ku në atë qendër kanë ardhur edhe nga vendet e rajonit, dhe sot është jo funksionale si rezultati i mungesës politikave të mirëfillta. A keni bërë për shembull kostën sa mund kushtoj kosta e renovimit? Kjo kostë si investim do të tentohet të bëhet në partneritet publiko-privat. Okej. Gjithashtu, sa i përket të komunës si investim, që nuk ka ndonjë kosto, ka një kosto shumë simbolike, është rregullimi i infrastrukturës ujit mineral Gushavci, që ka vizitorë të shumtë nga gjitha rajonet, edhe pse nuk ka ende ndonjë rezultat konkret se cilat sëmundje mund t'i shëron. Së pari do të bëhen analiza të detajuara se çfarë sëmundje shëron, dhe gjithashtu do të rregullohet infrastruktura me infrastrukturë natyrore, jo infrastrukturë vrasht, në mënyrë që t'i ofrohet një ambient i mirëfillt dhe të ngrisim apo të rrisim, le të themi më mirë, tërheqjen e vizitorëve në atë pjesë. Sa i përket pikës dytë apo shtyllës së dytë, që është qeverisje transparente dhe llogaridhënëse, që i ka munguar komunës jashtëzakonisht shumë. Pas së pari do ta bëjmë një bashkëpunim ngushtë për Se i ka munguar kjo mbledhjen të shoqërisë civile. Kjo transparenca komunës për shkak se ka munguar transparenca, sidomos tek prokurimi publik, në serimin e vetfaqen e komunës, dhe nuk mund të gjesh raporte financiare që nga viti 2013. Dhe sidomos te prokurimi, absolutisht, është obligim ligjor, jo vetëm të raporteve financiare, po edhe të auditorit të gjitha, që ne kemi pasur probleme të mëdha në marrjen informacioneve si qytetarë të Dëshanit. Pra, këtu është qëllimi ynë që të kemi një angazhim edhe të shoqërisë civile në program publik, dhe gjithashtu të bëjmë publikimin e raporteve të rregullta edhe të punës, edhe raporteve financiare, si dhe gjitha dokumenteve që kërkohet me ligj. Pashtu të bëjmë dëgjime të rregullta me qytetarët, që të informojmë rreth shpenzimeve të parasë publike nga ana e komunës, si dhe do të bëjmë digitalizimin e shërbimeve publike.
Te kujdesi shëndetësor, ne kemi pa investime konkrete në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, ku do të ndërtojmë një aneks të ri për shërbimet e emergjencës, që është në kushte jashtëzakonisht mirueshme momentalisht, dhe gjithashtu funksionalizimin e gjitha qendrave dhe ambulantave të mjekësisë familjare nëpër fshatra. Pashtu në kuadër të shëndetësisë të sigurojmë me njëherë automjetin për ndimin e shpejt dhe automjetin për pacient të dializës. Se ka shumë pacient të dializës të cilët nuk mund drejtohen në qendrën kryesore të mjekësisë familjare dhe duhet transportohen për në qytetin e PS. Dhe është jashtëzakonisht e nevojshme. Te arsimi, pra është një elemente të parë depolitizimi i arsimit, si dhe krijimi i programeve të reja shkollore profesionale. Gjitha partitë pothuajse në secilin qytet të çështjen e depolitizimit, sidomos në arsim. Secila parti, do të thonë ato që nuk janë pushtet, po ankohen se partia në pushtet i ka vënë gjithë drejtorët, profesorët, mësuesit nuk mund të hyjnë asgjë në punë pa qenë me librezë të partisë që është pushtet. Është e njëjta edhe në Deçan? Është shumë shqetësuese, sidomos në komunën e Deçanit, që thuaj se sidomos drejtorët e shkollave janë pjesë e strukturave të partisë. Dhe kjo ndikon drejt për së drejtë gjithashtu në cilësi, duke përjashtu infrastrukturën, cila mungon në disa shkolla, si dhe le themi fuqizimin e legislacionit, ku po folim të legislacionit të krijimi rregullore të mirëfillta, sidomos të rekrutimi i stafit arsimor. Okej, Bleran, faleminderit për këtë pjesë të parë. Shkodrani Mira nisma për Kosovën, më mirë se erdhe. S'pari faleminderit për ftesën, mirë se jeta. Cili është programi i qeverisë juaj? Fillimisht unë do doja të i përshëndes gjithë qytetarët e komunës Deçanit që po na ndjekin këto momente dhe të përshëndes dy kundërkandidatët të cilët janë prezent dhe televizionin juaj, por fillimisht para se të kaloj te pjesa programore, do doja që nëpërmjet televizionit juaj të ndaj dhembin me familjen Tole nga Pobergja Deçanit, e cila para 2 ditë ka psuar një aksident tragjik në bjeshkët e Deçanit dhe ka humbur jetën një familjar i tyre dhe shfrytëzoj rastin që t'ju shpreh ngushëllime, sepse është një rast tragjik, është një nga shumë rastet që po ndodhen në bjeshkët e Deçanit. Siç dihet nisma është edhe çështja e infrastrukturës, problem është çështja e infrastrukturës, sepse siç e dim rrugët në bjeshkët e Deçanit janë në gjendje thujse të mjerueshme. Siç dihet nisma për Kosovën më ka besu që të kandidaturën për kryetar të komunës Deçanit dhe në konsultim me ekspertët e nismës për Kosovën, por edhe me grupet punuese të cilat i kam themeluar pas nominimit zyrtar, kemi identifikuar problemet bazike me të cilat përballen qytetarët e komunës së Deçanit. Natyrisht që në bazë të gjetura tona ne kemi vu theksin tek administrata komunale, tek arsimi, ekonomia, bujqësia, turizmi, trashëgimia, transparenca në llogaridhënie, shëndetësia, transporti publik dhe kultura. Siç dihet, komuna e Deçanit i ka parakushtet e nevojshme, sidomos për zhvillimin e bujqësisë dhe të turizmit, dhe këtu janë 2 pika do thoya qendrore të programit të cilin planifikon të zbaton nisma për Kosovën në mandatin 4 vjeçar. Kur ndalemi tek arsimi, siç u tha nga parafolësit e mi, në komunën e Deçanit kemi një gjendje alarmante, sepse siç dihet në 3 nga shkollat më të mëdha të komunës sonë, duke përfshirë gjimnazin dhe Frashin Deçan, shkollën e qytetit dhe atë të fshatit Tisniq, mungojnë kapacitetet e kabineteve, të cilat janë një shqetësim i madh. Dhe ne kemi analizuar gjithë situatën dhe mendojmë që në ditët e para të marrjes së mandatit duhet të intervenojmë në këtë sektor, sepse gjendja është, siç e tha, shumë alarmante, sepse nxënësit nuk kanë ku të zhvillojnë orët praktike, sidomos ata të landëve të shkencave
të teknologjisë informative, gjendja në gjimnaz është shumë alarmante, sepse aty rreth 750 nxënës kanë vetëm 6 kompjuter në dispozicion. Vetëm 6 kompjuter, 750 nxënës? Vetëm ishin 6 kompjuter, unë e kam vizitu gjimnazin. Se cili për tyre shka njëherë me po kompjuterin bon 6 mujë. Po është mungesë e ekzekutivit komunës e cila nuk I ka kushtu rëndësi të veçantë, sidomos sektorit arsimit, sepse që siç u tha nga parafolësit, punëtorët e arsimit punësohen në baza partijake duke disponu librezën e partisë dhe drejtorët janë emëruar militantët më ekstrem të partisë, I kinë pozicionet drejtuese të shkollave. Pikë tjetër që ne do të kushtojmë rëndësi është dhe infrastruktura në qytet, siç dihet qyteti I Deçanit ka mungesë të stacionit të autobusëve, cila është një gjendje shumë alarmante dhe mungesa e parkingeve publike. Ne kemi një gjendje kaotike. Është për çudi këtu 2 ditë, me siguri dhe 2 kundër kandidatët e mi kanë pa, komuna Deçanit ka marrë një aksion të përgjithshëm qoftë të pastrimit të qytetit, por edhe të ndërtimeve të trotuareve në qytet, e cila mendoj që është një gjendje, është një gjest jo I mirë, pasi që është duke u realizu këto 2 projekte 2 ditët e fundit, dhe unë nuk di që komuna Deçanit a ka bo një tender publik apo jo për ato punë cilat janë duke u kry. Kur ndalem tek transparenca, siç e dim, gjatë këtyre 8 viteve komuna Deçanit ka udhëheq me kryetarin Selmanaj, dhe kryetari Selmanaj për 8 vite ka arritur të raportoj para kuvendit komunës Deçanit vetëm një herë. Dhe atë ka bërë gjatë vitit 2014 që është shumë shqetësuese. Për 8 vjet veç një herë ka raportuar? Për 8 vjet vetëm një herë ka raportuar. Po flas gjithmonë në bazë të dokumentave. Ku prej deputetëve aty asamblezëve lokale apo s'ka pas çka më raportuar? Unë po flas në bazë të dokumentave që aty I disponoj. Është rregulluar kjo çështje sa kryetari duhet të raportoj para kuvendit. Unë fatkeqësisht nuk arrita që ta Spaku 2 anë vetë është rregulluar e detyrueshme. Nuk arrita që të marr kisha edhe fizikisht, por harrova në vetur të marr edhe raportin e 2014, që është I vetmi raport. Po ashtu ne do t'i kushtojmë rëndësi të veçanta dhe pronave publike në komunën e Deçanit, siç dihet ne kemi kontestin me manastirin e Deçanit, ka shi 2 ndërmarrjeve publika, Piko dhe Iliria. Mendojmë që gjatë mandatit ton do të merr më intensivisht me këtë çështje, sepse komuna e Deçanit dhe ekzekutivi ka dështuar në raport me këtë çështje, ka shi politika të manastirit. Po ashtu do t'i kushtohet. Mendoni ju që si nisma për Kosovën mund të zgjidhen këtë kontest? I cili nuk mendojmë që në bazë kushtetutës. Besoj që është vetëm brenda institucionit kryetarit komunës, është pak më e ndërlikuar. Po komuna nuk e ka kry punën e vet karshi kësaj çështje, sepse do të që asa pjesën e vet komuna nuk e ka kry. Nuk e ka kry, sepse ne e dim komuna nuk ka qenë shumë e zjarrt, sidomos në proceset gjyqësore që kanë zhvilluar në 2 ndërmarrje të karshi manastirit. Ne do t'i marrim, e dim se sipas kushtetutës, Kosovës gjykata kushtetuese është institucioni më I lartë, ligjvënës apo ligj legislativ në Kosovë. Në bazë në 24 ka të drejtë që t'i kërkohet presidentit për me riapelu këtë vendim, sepse presidenti ka atë kompetencë. Ne mendojmë që në qoftë që në 100 ditët e para kur do ta marrim mandatin, do t'i kërkojmë presidentit që të kërkojnë një riinterpretim, dhe në qoftë se kjo nuk do të ndodhë, atëherë ne do të kërkojmë që kjo të ngritet në gjykatën e Strasbourgit, se është gjykata më e lartë për të drejtat e njerëzit. Sepse, siç e përmendën parafolësi profesori Kadriaj, në kuadër të saj është edhe çështja që tashmë ka me pezullo pushimorës fëmijëve, e cila është një gjigant I vërtet ekonomik I komunës Deçanit. Unë për fat disponoj shumë dokumenta, sepse babai im e ka marrë kontabilitetin në atë firmë në vitet të 10-ta dhe në fillim viteve 90-ta, aty 23 shtete të botës I kanë pru fëmijët në pushimet verore, që ka qenë një nga atraksionet më të mëdha që ka disponuar Kosova në kuadër të ish federatës. Ne do t'i kushtojmë rëndësi edhe kësaj pjese. U përmenda nga parafolësit, por pjesë e programit tonë është trashëgimia kulturore, siç e dim Deçani disponon me monumente të rëndësishme të historisë sonë, duke filluar që nga manastiri mesjetar I Deçanit e deri tek xhamia shekullit 16, lokaliteti arkeologjik I Kullës së Çelis është lokalitet tjetër arkeologjik në Gramacel të Deçanit. Ne do t'i kushtojmë rëndësi kësaj pjese, do t'i konsultojmë ekspertët që për të hartuar një broshur me dhëna me detaje rreth këtyre projekteve dhe të jenë në dispozicion për vizitorë, sepse siç e dim kohëve të fundit Deçani është vërshu nga vizitorët
Dhe kjo vërshim vjen së rezultati monumentit mesjetar, siç thash, i manastirit Deçanit, dhe ne do të mundohem që si komunë të ofrojmë kushte që jo vetëm manastiri të vizitohet, po të vizitohen e vendet e tjera të kulturës, siç është rasti i kompleksit Kullav në Drenac, i kompleksit Kullav në Isneq dhe i lokaliteteve të tjera arkeologjike. Okej, faleminderit për Shkodran për fillim. Ndërkohë, si përfaqësues të 3 partive që jeni këtu, a keni identifikuar cila është nevoja emergjente për ndërhyrje ose për ndryshuar në Deçan? Zoti Mal? Faleminderit. Sepse kur menaxhohet 8 vjet ose më shumë se 8 vjet, normalisht pushtetit edhe mund është edhe me ikë 15 vjet. Ose 15 vjet mundet me ikë një çështje që është mund të më qenë shumë e rëndësishme. Komuna Deçanit është qeverisë nga Aleanca për Republikën e Kosovës, nga partia që është aktualisht në pushtet. Do të thonë që nga viti 2003 tutje pushtetin e ka udhëhequr Aleanca. Pe 2003. Po Mal, a keni identifikuar cila është çështjet më emergjente që duni me ndërhyj në komunën tuaj? Po thuj se aty çdo gjë është emergjente. Nuk di që të ketë në fushë që nuk ka nevojë me ndërhyrje. Po ajo që të bjen sy mas shumti dhe syni është ajo që fiton percepcionin e parë për një vend, qoftë për vendasit, po dhe për të huajt, është mbulimi i gjitha hapësirave publike me mbeturina. Kjo është një shëmtyj aq e madhe për komunën e Deçanit, është edhe një ndotje e ambientit dhe paraqet një rrezikshmëri shumë të madhe sepse ato hudhen vend e pa vend, çdo cep, çdo hapësinë publike ku ka qenë në mundshëm. Për më tepër, këto hudhen edhe në breg të lumeve, në skarpatat e tyre, dhe që është një mundësi e madhe e infektimit edhe të ujrave, sepse mbeturina çdo kush e din se ka lloj materialesh, ka edhe vajra, ka edhe gjana që nuk treten me qindra vjet. Po këtu për ndërhyrje mbeta borxh pa e cekë edhe rolin e infrastrukturës, pak edhe. Kur jemi te kjo çështje, Mal, ka qenë një problem me një lum, nuk kujtohet emri për shkak të një hidrocentrale. Lumbardh dhe Deçanit, districa Deçan. Në një nga debatet që kam pas në studio, për partitë opozitare kanë ngresi problem të çështje, sepse lumin gjatë një kohe, që ju e dini më mirë në atë pjesë, nuk ka ujë fare sepse është futur në gypa. Do të thonë është një pasuri natyrore e cila është mendoj që është shndruar në diçka teknike. Kjo këtu kur është flitet për lumbardhin e Deçanit që na e njohim atje si bistrica e Deçanit që kemi thonë përpara. Po. Është vërtet një kaos, ose me thonë një mjerim i madh ka ndodhur aty. Për mos me thonë masakër. Sepse i gjitha i lum me 10 kilometra është fut në tubacione shumë të mëdha dhe tani më atë lum nuk rrjedh pika ujit. Kjo është një ka me të shkreta i lum. Ka me të shkreta i lum. Do të thonë asaj pozite aty, asaj gryke, aty kanjoni. Këtë bota kështu mi rujt lumejt? Aty kanjonit Grykës Deçanit i ka humbë edhe bukuria që ka pas. Po normalisht. Ajo vërtet kushdo që ka shkuar, që prej fillimit të saj, manastir edhe deri në majë Xhervic ose Trup Zdobroshit, aty ke mujt me has një simfoni të vërtet natyrore kështu. Tash për tash është një shkreti e madhe. Kjo ka ndodhur jo pa lejen e komunës Deçanit dhe pikërisht leja dhanë për këtë ndërhyrje kështu është bërë edhe në shkelje me ligjin, sepse rruga që qënë nga manastiri në bjeshkët e Deçanit, Dvokshit edhe të Belegut, ka qenë në kompetencën e Ministrisë Infrastrukturës. Po. Ndërkohë që komuna ka dhënë pëlqim për ndërhyrje të tilla. A nuk ka pas, edhe një ndërhyrje ose një kërkesë të qytetarëve të asajane në mbrojt ka pas. Po shikosh një çështje këtu, fal edhe një ndërhyrje. Po. Se kur kanë filluar punimet, kanë filluar në alt atje, shumë në alt në Gryk, fillimisht. 6 kilometra nga manastiri. Kështu që qytetarët edhe në fillim nuk kanë pas edhe kontakte njohuri fort se kush çka ka bërë. Do të thonë është kur është hetuar se çka është ka ndërmerret dhe çka ka veprohet, ka qenë pothuajse vonë. Janë pajis me leje edhe për Ministrisë Planifikimit Hapësinor,
Patjetër se duhet të marrë edhe leje Po, ministrisë. ajo lejen e ndërtimit e ka dhënë Ministria e Planifikimit Hapësinor. Mirë, po pëlqimet paraprake i ka dhënë ndërto dhe komuna, që po them këtu është në shkelje me ligjin e, se nuk o dashtë. Mendoj që ajtur në blend. Hajë shkodra, nisja se të nalë o dyre fjallin. Jo, çështja është që kë është një nga projektet mendoj që është realizuar më skeqti dhe që është propagandu më shumë ti nga ana komunës, sepse aty janë investuar rreth 55 milion nga Kellogu i Austrisë, që është një firmë austriake. Aty fillimisht është thënë që do të hapen dikund rreth mbi 50 vende punës, pa aty kanë arritë punësuan vetëm 3. 56 milion euro investime 55 milion. 55 milion. Janë ndërtu 30 hidrocentrale. Unë do doja të pajtoja me malin, si që tha, është leje që është jep nga ministria, por realisht aty është shkel edhe ligji mbi zonat e veçanta, sepse ligji mbi zonat e veçanta i ndalon ndërtimet e larta në atë zonë, dhe siç e dim ajo zonë rreth 5 kilometra është në kuadër të zonës veçantë, cilën disponon manastiri i Deçanit me ligjet e Kosovës. Mendoj që ky është një nga projektet që ka bërë më shumë të dëm komunën e Deçanit, si pasojë e realizimit të këtij projekti. Ne sot i kemi edhe telashet e para me furnizim me ujë të pijes, sepse aty janë prish një pjesë e burimeve të ujit të pijes, dhe sot shumë fshatra të cilat e kanë pas zgjidhur kohë më parë këtë problematikë, gjithsesi problematikën e ujit të pijes, tash kanë problem sepse shtrati i lumit, siç u tha edhe nga zotni Lokaj, është futur për afërsisht 5 kilometra në gypa, dhe gjithë ai burim, domethënë hyn në kuadër të gypave, që është një gjendje alarmuese. Shoqëria civile do këtë shkret shkodrën apo pa ujë. Sakt, shoqëria civile ka ngritë këtë çështje disa herë, por me ofrimin e fushatës komuna Deçanit e ka kuptuar me kohë se aty janë bërë shumë dëme, dhe tash ata kinë së thirrën se kanë filluar të marrin masa ligjore kundrejt kompanisë austriake, por mendoj se këtu po proklamon tashmë në kohën e fushatës, sepse siç dihet ai projekt i ka sill shumë dëme qytetarëve të Deçanit dhe nuk ka sill as pak dobi, qoftë tek punësimi i njerëzve apo tek realizimi i projektit, sepse ajo funksionojnë, prodhojnë energji dhe këto kanë tregun e kanë sigurt, sepse shteti është obliguar shtetit Kosovës, realisht i shitet shtetit Kosovës, dhe një pjesë shkon për nevojat e manastirit Deçanit, që është shumë pa pranueshme kjo pjesë, sepse ne e dim që hidrocentrali i tretë që është në afërsi të komunës Deçanit, sipas informacioneve që ne i disponojmë, ajo është ekskluzivisht për nevojat e manastirit Deçanit, sepse siç e dim manastiri i Deçanit shfrytëzon shumë rrymë, dhe çka është një fakt tjetër, komuna nuk ka arritur që t'i mbledh taksat për shfrytëzimin e ujit, qoftë për vaditje, por edhe për pije, nga ana manastirit Deçanit, që mendojmë kjo nuk është konform rregullave dhe transparencës me publikun. Po? Desha të ndërlidhe me ndërtimin e hidrocentraleve, po ashtu një dëm i madh, sepse ne gjithë po mendojmë të kemi një zhvillim ekonomik, sidomos nga sektori i bujqësisë. Ne para se startojmë programin kishim takim me kompaninë Ndrini i Bardh, pra me përfaqësues të kompanisë. Dhe ata ngritën një shqetësim jashtëzakonisht të madh sa i përket ndërtimit të hidrocentraleve, të cilët po shkaktojnë probleme të mëdha për ujitje. Përveç që komuna nuk po ofron mbështetje, do thotë, në ndërtimin e kanaleve dhe mbështetje kompanisë për të furnizuar fshatra, ato pak fshatra që kanë kanalet të ujitjes, është shkaktuar edhe ky dam nga edhe kanalet e ujitjes janë shkatruar. Është si mungesë e ujit. Nuk janë shkaktuar kanalet, do të është mungesë e ujit. Ata ujë nuk vjen. Është mungesë e ujit, cilat nuk kërkohet nga komuna, apo nuk është vendosur si kriter nga komuna që spaku, sidomos gjatë kohës së verës, për muajt korrik, gusht, gjithashtu edhe qershor, të ketë ujë të mjaftueshëm sidomos për ujitje. Dhe si mund të kemi një zhvillim të bujqësisë në momentin që kemi mungesë të ujit nga lumi Lombardit. Nëse më lejohet një ndërhyrje. Bleron Diljana nga një fshat, se më kërkoj mal, fale se po ndërvrej, i cili ka problem lese me ujit e ujitjes, por edhe me çështjet e ujit të pijes. Nëse më lejohet një ndërhyrje vogël te Blerandi, është e vërtetë, sepse është e vërtetë ajo çfarë kush i njeh ligjet, kush i njeh. Një herë se kanë po qytetarët e Deçanit. Absolut. Kësaj ndërtimit të hidrocentrale, dhe pse gjithë jemi që të ketë
investimet të Është shumë shqetësuese. të krijohen vende të punës, por nëse investu 55 milion euro, o shkatruni lëmë, i nhit 3 njerëz në punë dhe ju ka nolë edhe për disa vite me radhë është pamundsu, zhvillimi i turizmit në atë pjesë si rezultati i rrugëve që kanë qenë mirë. Për ata që njohin ligjet e ujrave, aty në atë kanjon është bërë ndërhyri dhe punimet janë kryer me makineri shumë të rënda. Edhe për pasojë kanë lëviz edhe borimet e ujrave, sepse bjeshkët dihet që formacioni i përbamjes bjeshkëve është më tepër shkëmbor. Kanë humbë dhe borimet ka lëviz për një vend tjetër. Edhe për pasojë fshati i Sniq nuk ka ujë tash 24 orë siç ka pas për ujësjellësit të tyre, domethënë. Ujit e pjesë është i reduktuar mas të madhe. Po aq pa ujë të pjesë ka. Pa ujë të pjesë. Unë vi nga i fshat. Kur jemi tek çështja e ndërsa te ujit për ujitje, domethënë, po ashtu ka defekte shumë të mëdha sepse kaptazhat që këta kanë bërë për hidrocentrale është në disnivel me ata që e kanë marrë përpara në fshatrat. A nuk është dashin një kohë këta ujë me lëviz në për lëmë, sepse kështu e ka përmend zoti Selmana një emision që ko pas kohë ujë duhet të lëshohet në shtratin e vetë. Po, ato fjalë goje, po. Ato e fjalë goje, sepse sipas marrëveshjeve në fuqi, ose po kontratës, fuqi që është midis komunës dhe Kellagut, Austrisë, aty thuhet se diku 33% e ujit duhet të kaloj. A keni po ndonjëherë për jush kontratën? Unë dje kam qenë, kontratën jo, gjendjen të ranë unë dje kam bërë, nuk është publike kontrata. Nuk është publike. Derisa shfrytëzohen resurset të komunës, nuk duhet bëni një pjesë e saj të jetë publike. Është thënë 55 milion, kaq është nënshkruar e kontratë publikisht para platos komunës me një koncert gjigant që ka organizuar komuna, është festu, ndoshta projekti më të merrus që është realizuar në Deçan, kjo është shumë përkeqardhje. Unë dje vizitova atë pjesë me ekipën time, me të vërtetë gjendja ishte në terren dhe nga i 60 kilometër, siç e njohin qytetarët e Deçanit, e deri tek manastiri i Deçanit, kur edhe është ajo dalja kryesore e këtyre gypave, apo derdhja e ujit pas shfrytëzimit që bëhet në hidrocentrale, Bistrica e Deçanit nuk ishte ujë, ishte përkeqardhje. Kur jemi te çështja e ujit, furnizimi me ujë përmendet fshatin e madh në më të mëdha të Deçanit ku ka probleme me ujë sepse në të kaluarën ka pas 24 orë ujë. Për shembull, një qytetar i Deçanit në shkruan se Strellci ka vetëm 2 orë ujë në ditë. Më thonë, që është kjo çështja e furnizimit te fshatrat e tjera ose te vetë komuna Deçanit. Unë vi nga Isniqi. Para pa në planet juaj qeverisë, çysh me rregullu këtë çështje? Unë vi nga fshati Isniqi, që potencoj edhe kolegu nga Lidha Demokratike e Kosovës. Realisht Isniqi para luftës nuk ka pas problem me ujë të pijes, por para 4 apo 5 viteve është ndërtuar një siç ne njohim popull një bazen apo një rezervuar i madh i ujit. Dhe ai rezervuar i madh i ujit është ndërtuar në nivel shumë lart nga burimi ku më herët. Dhe ky projekt ka dështu. Dhe sot din qytetarët e komunës Deçanit, por ata të Isniqit veçanti, ky projekt është i dështuar gjatë ditëve të verës. Ne në Isniq kemi reduktime rreth 7 tetor, reduktime brenda dite. Por para lufte apo para 5-6 viteve ky fshat nuk ka pas problem. Është shumë përkeqardhje sepse edhe në debatin Strellci ka 2 orë ujë. Po saktë, është do të ndërlidhen me fshatin Strellc, por komuna Deçani, siç e dinë edhe 2 kolegët e mi nga LDK dhe Partia Demokratike e Kosovës, ka proklamuar një projekt për 10 fshatra për ujësjellës. Është thënë që ky projekt duhet të funksionojë diku me datën 26 apo 27 këtij muaji dhe për fat të keq ai projekt nuk është realizuar. Ne kam vizituar pjesën më të madhe të atyre fshatrave për të cilat këtij muaji, sepse bashkimi e tha me 22 shtator në debatin që e patëm në Dugagjin, tha pas 4-5 ditë do vendosen orë. Faktikisht muajin shtator. Shtator kërkoj falje se dje u kry muaji. Sepse sot është data në tetor kërkoj falje. Ajo ishte gjendje shqetësuese, po përfundoi dhe po kaloj fjalën te kolegu. A keni ndonjë plan si Parti Demokratike tek furnizimi me ujë i qytetarëve të Deçanit? Kemi planuar edhe ne si shqetësim nga fshati Strellc që vetëm 2 orë ka furnizohet me ujë, edhe pse prapë themi, shumicën e rasteve janë implementuar projekte nga ana e komunës, por që janë të jo funksionale. Pra është projekti 10 fshatrave që është dashur të normal të ketë ujë,
mirë po si rezultati mos implementimit të projektit dhe mos menaxhimit të projektit. Asta shohet me 20 sot jemi. Shpresoj se spaku është që të kemi ujë në ato fshatra dhe gjithashtu në fshatin Nisnes dhe Strelca është një shqetësim jashtëzakonisht i madh se u cek para implementimit të projektit ka pas ujë. Sot janë ato fshatra që janë furnizuar me ujë, ndërsa tani nuk kuptoj pse 2 apo 3 orë nuk kanë reaguar këtë. Se dihet Deçani disponon më shumë të ujë nivel Kosovë. Bjeshkët e Deçanit prodhojnë. Atëherë le të bisedojmë sepse është mirë të ngrisim çka do të bëjmë sa i përket kësaj çështje. Do të identifikohen burimet e reja sepse ka mungesë si rezultat edhe i projektit që cekëm më herët, që është futur për gypa, në mënyrë që furnizimi të jetë i rregullt dhe jo vetëm përmes burimeve, përmes sigurimit të burimeve të reja, po edhe përmes një menaxhimi të mirëfillt të kapaciteteve momentale të ujit, sepse ka keq përdorime si rezultat i mos menaxhimit të mirëfillt. Kur jemi të ujrat, vërtet fshatrat e Deçanit kanë problem të madh me ujësjellës. Sot flitet për ujë të pijes, mungon në 60% fshatrave të Deçanit. Këtu fshati Strelca është vërtet që vetëm 2 orë ka ujë të pijes. Plani ynë është që për fshatin Strelca të bëhet brenda mandatit 4 vjeçar, të bëhet zgjidhja e ujit të pijes dhe do të kenë ujë të pijes 24 orë. Kanë borime në bjeshtë e tyre, domethënë përmi fshatin e tyre, po nuk është investuar deri tash në drejtim, kanë mujt me bë zgjidhjen. Po kjo do të jetë si plan emergjent, por një plan më strategjik nga lidhjet demokratike është i parapan me ekspertëve e saj që të bëhet një digë në Grykën e Lloqanit, që është një kanjon i veçantë, domethënë krahas Grykës së Lloqanit ose Lumbardhit, që ka ujë të bollshëm, dhe është një pozitë shumë e mirë gjeografike, strategjike për punime të tilla, inxhinierike, dhe do të bëhet e mundshme që të furnizohen jo Strelci, Isniqi e Vokshi, po të gjitha fshatrat e komunës Deçanit me ujë të pijes. Për më tepër, kjo do të bën edhe zgjidhjen deri në një masë edhe të ujitjes fushave, po përmes një sistemi më modern pak. Domethënë përmes sistemit shi, kështu që, ose pik-pik, që e themi. Momentalisht kanalizimet ose kanalet e ujitjes janë shumë gjendje të keqe. Ose kanalet që kanë qenë ato s'po më kanë me ujit mo. Jo, s'ka ku ujit. Mund ka rasti me bashkë ku është Gryka e Lloqanit, që është ne i themi Reka e Lloqanit, po ai është lum, domethënë që ka ujë të bollshëm. Ai fshat Lloqan quhet, gjithmonë ka qenë i ujitur, verë, dimër, se ujit e ka bashkë në breg aty. Sot më shku është vështirimi i madh me pa atë fush, asnjë fije bari, asnjë pemë nuk ujitet, as në atë fshat. Për fshatra të tjera nuk kem çka me diskutu. Kanalet shumica dhe janë mbyll. Nuk bëhet mirëmbajtje as e kanaleve, as e trotuareve, as e bankinave, as gjaja që është rrugë publike, domethënë pronë komunale. Okej. Ne kemi qenë gjatë ditës sot, ekipi i televizionit ka qenë në Deçan, ka marrë disa opinione të qytetarëve dhe disa pyetje të tyre për gjithë kandidatët që kanë garuar për kryetar të komunës së Deçanit. Fatkeqësisht 2 nga ata nuk janë sonte, me ata që kanë qeverisur që nga viti 2003 dhe këtej dhe lëvizjave vendosje. Shohim së bashku kërkesat ose pyetjet e qytetarëve të Deçanit dhe rikthehemi në studio për t'ju përgjigjur pyetjeve eventuale të tyre. A keni ndonjë pyetje ose kërkesë direkte për kandidatët që kanë me konkuru për kryetar? Nëse kanë mundësi që të papunësimi ullë pak, i shkon mirë, atër të na vinë nga daldali. Tjetër gjosë për di që me thonë. Do rrugë i kanë shtruë, do i kanë bo, po papunësi e madhe. Papunësia, mas parti është, në pyetje ekonomia, sektura rrugët, teatri na mungon, Deçani dhe ishte ka pas shumë, ka pas dreqim, rrugë, çdo katon, çdo fshat, në malë është asfaltum. Po i dëshiroj që ai që zgjidhet që jo më i miri, që atë që premton që ta realizoj, jo ta thot me fjalë, po ta realizoj dhe me punë ta zbatoj.
kam dëshirë që deri tash kanë punu mirë, nuk ka mujtë edhe ma mirë, por mirë kanë punu. Shumë punë janë kry, dëshiraj që në tarmen të jetë ma mirë, të përmirësohet, të ngritën standardet, të ketë punë për të rritë. Pa infrastruktura është ndërtuar ma shumë më ndërtuar, ato që kanë premtu rrugën shamëll për plavë të ndërtohet ajo që i lidh Deçanin edhe me Shqipërinë, për mendoj edhe me ma gjerë dhe me shtetet e afërma këtu që kemi malin e Zisi për shembull, dhe infrastrukturat e përmirësohet edhe të ketë për të rritë punë, bandpunimet e lira, për mendoj të punësohen. Fillimisht do të ceki shqetësimet të cilat i ballafaqohen qytetarët e Deçanit, të cilat nuk janë të pakta. Shqetësimet qytetarëve janë gjithmonë prezente kur kemi bëjmë me kanalizimin e ujëve të zeza, si me mungesë ujit e pipe, ku kemi ankesa shumë mëdha, sidomos e Stovica dhe Çata në anën tjetër kemi Prapaçanin, Dubovikin, Isnishin edhe pjesë ana tjetër që janë kuën për ujë. Pastaj kemi gryka e Deçanit që është shkatruar edhe është një krim që duhet përgjigjet edhe ministri që ka dhënë atë lejen, po edhe kryetarit që ka pëlqyer atë leje tyne. Pastaj një menaxhim, një transparencë më e madhe me shpenzim buxhetit të bëhet. Po janë shumë kërkesa ato të cilat nuk di të cilat më përpara ti prezantojmë, po do të kisha dashur për tyne të ceki si do ta bëjnë zgjidhjen e çështjes kanalizimit kur 80% themi ndoshta e territorit të Deçanit nuk është e përfshirë në kanalizim. Kanalizimi i qytetit nuk mirëmbahet, do të thotë se nuk është funksional, edhe kush do ta bën mirëmbajtjen e atij kanalizimit, edhe a kanë guxim që të reagojnë në anën e tyne kryetarëve për vendimin e kushtetuesës për pronat që kemi aty dhe grykën e Deçanit. Mendoj që secili prej tyre që ka mos zgjedh kryetar i kisha lutur më punu sa më shumë për nxënësat. Më ka pëlqyer ideja e kandidatit dhe vendosjes transport falës për nxënësat, edhe shujta falës, domethënë kifle. Edhe mendoj që i kisha bëu thirrje edhe rinis Deçanit dhe përgjithsisht qytetarëve të Deçanit që po ardh koha dhe në Deçan me bën ndryshimin. Deçanit i mungon gjithçka, pa punësi, s'ka rrugë nxjerrë, s'ka fabrika, s'ka punë, një mbet rrugë tonë. Unë jam s'kam social, as jam vetran i lutë, s'ma kanë pranu, jam pa punë, babi 4 fëmijë. Ndeshta një pyetje kandidatët e Deçanit ja bo, shka kanë për biznesën Deçan, për në tarmen, për mi ndihmu dishka bizneset e Deçanit, cilët i kanë taksat ose lehtësinet për me bo biznesën Deçan, komunë Deçanit. Këtyre kërkesat janë shumë të mëdha, po megjithatë nuk e di sa e mundësi se kemi pengesa, shiko ujnat e zeza, nalen, po ngurfatën me po erë të keqe san, me bo një zgjidhje të përhershme që mos me pas ose me shtije në barëm dhe dalin për qytetit, kjo është edhe një kërkesë e imja personale. Kemi nevojë për punësimin e këtyre djemve të ri që janë shumë pa punësuar. Djem, ashtu edhe vajza të reja. Nuk e dije çka këta po mendojnë, po në Deçan mungojnë shumë sene. Shumë sene. Për shembull, këtu ne kanë dalë fabrikat, ne kanë dalë punësimet tonëve. Shumë të ri janë të ikë vetëm për ekzistencë me dalë jashtë. Cila është pyetja juaj? Pyetja ime është cili është programi i afatgjat shpaku mbrenda jo vetëm periudhë 4 vjeçare, po afër 30 vjeçare, cili është programi i afatgjat që më sjell një mirëqenie sociale të rive dhe këtij populli. Kaq. Jemi rikthyer në studio, shikues nderuar, pam shqetësimet ose pyetjet e qytetarëve të Deçanit, normalisht si çështje kryesore, jo vetëm Deçan, por në gjitha komunat e vendit ose në gjithë vendin mbetet çështja e punësimit, ndërkohë si çështje tjetër e ngritur nga qytetarët ishin edhe ujërat e zeza. Normalisht
është diskutuar çështja të cilën e diskutuam gjëra gjatë e hidrocentralit, për cilën na dham secili dhan mendimet e tyre. Mal po nisemi prap me ju, çështja e punësimit mbetet një çështje ose zhvillimi ekonomik i komunës tuaj ndër problemet kryesore të qytetarëve tuaj, por edhe ujërat e zeza. Po sa i përket punësimit, në thënë të vërtetën, punësimi është një problem gjithë shtetëror, është nuk është çështje vetëm te komuna e Deçanit, po aty gjithsesi që është një problem shumë më i rënduar se sa nëpër qytete tjera. Them që është problem më i rënduar sepse në komunën e Deçanit për këto 15 vite nuk është punuar në drejtim absolutisht, ndërkohë që komunat tjera kanë bërë diçka, po sot Deçani i përngjan pamjes që ka pas para 50-60 vitesh. Post që ndërtimet private njerëz që kanë ndërtu me parat veta, po jo që është bërë në planifikim ose në investim. Sot nëse fillon nga ura Dems deri në Cerabrek, që është rruga kryesore që lidh Pejën me Gjakovën, kalon nëpër qendrën e Deçanit, atë pamje e ka, domethënë parafterohet sikur para 50 vitesh. Me ato shtylla elektrike, me ato tela varën gati kështu nëpër me prek një kokë për pak. Punësimi është një problem madhor, por ne edhe punësimin e shohim si zgjidhje për në të ardhmen, për mandatin tonë 4 vjeçar, edhe në vazhdim, përmes zhvillimit të sektorëve të bujqësisë, që është bujqësia në njëherë. Do të thonë, vetëm bujqësi, ekspertët tanë që kemi edhe doktor shkencash në grupin tonë, parashihet që të mbillen diku deri 150 hektar me pemë të imta, bashkëpunim me donatorë të huaj, edhe me ekspertët tanë vendor, me instruksione, me trajnime ndryshme që do të bëhen edhe jashtë edhe brenda vendit. Këto do të arrijen përmes këtyre që të bëhet një punësim i madh i të rinjve sidomos, po dhe i femrëve, pse jo. Dhe në bazë të kësaj analize të ekspertëve tanë, komuna mund të ketë përfitime rreth 3 milion euro në vit, në bazë të kësaj veprimtarie. Po ashtu edhe turizmi është një lami gjithë përfshirëse për punësimin e trive, sepse bjeshtë tona që i kemi janë shumë të vizitueshme dhe shumë tërhese për vizitorë të huaj. Unë e di fëmijë kam qenë vetë dhe më rrit në ato bjeshk, kur vinin prej gjithë bote, turist alpinist me grupet mëdha, edhe spjegonin që ne kurit s'keni po turist në atë pjesë? Do të thonë prej para lufte. Ka, prej para lufte, sidomos, prej para lufte. Tashti dhe ma radhë. Megjithëse turistë vinë, po nuk kanë në i qendër, nuk kanë në regjistrim, nuk ka në evidencë absolutisht, vetëm vinë kështu pa hetueshëm ndoshta fare, që me hartat e tyre se me ato që dikush i prind që një, po jo që ka në absolutisht, kur gjanë nuk ka në informacion për këtë çështje. Edhe këto të rritë mund gjeni një punësim bukur të mirë. Sa i përket ujrave të zeza, këtu tashti nuk e kemi parti në pushtet, edhe nuk është mirë ndoshta që tashti dhe të flasim vetëm çka u bë, po çka do të bëjmë. Se për ujrat zeza, aty është bën një investim edhe pe të huajve, jo vetëm pe komunës Deçanit. Zgjedhja e atij projekti që është faza e parë që quhet e kanalizimit ose ujrave të zeza, është bë vetëm 60%. Do të thonë faza e parë, ndërkohë që 2 faza absolutisht nuk janë prek, 60% e saj, 40% nuk janë të kyçur fare dhe për këtë problem flitet që 8 vite rresht. Ndërkohë që premtimet që i kanë pasur në fillim të mandatit në zgjedhjet e 2009 kur janë majt ato 2010. 2003 për herë të parë është përmend, ndërkohë ende është e pakryer 40% e kësaj faze të parë nuk është kyçur në kanalizime. Ndërkohë që edhe e pjesë që quhet si e përfunduar nga ata që pretendojnë që është kryer 60%, është jo funksionale. Nuk është bërë me kushte teknike. Për më tepër derdhja këtyre ujrave bëhet ndotje të plotë të ambientit, edhe të ujrave të shtratit lumejve. Këte përmendim edhe një rast në fshatin Dranos që para 2 vjetë është kry kanalizimi, ujra derdhen përmbi fshatin Prilep dhe ato toka janë toka me përbamje ranore, shtresat e tyre, që ujtë qarkullon shumë lehtë. Ato puset që ata marrin
ujtë pijes edhe të përdorimit tjetër, ato janë të rrezikuara seriozisht. Nuk ka bon në një gjendje mal aty. Ka bon veç ushtu një problem. Veç ushtu një problem. Do më thonë, quhet si projekti kryen, faktikisht nuk është funksional edhe gjatë linjes në përfshat, do më thonë. Ka problemet shumëta, do më thonë shpesh ujë gufon. Okej. Shkodran? Të kalon në Bleran dhe tani me rand. Ani, të më keni bora një vetë, falu Bleran. Jo rasisht ne kemi vendosur si shtyllë kryesore apo si qëllim strategjik zhvillimin ekonomik, pasi që CEKA në bazë të komunikimit me shumë qytetarë, pat edhe jo nga pyetjet që i keni shtruar, shqetësimi kryesor i qytetarëve të Deçanit është punësimi, sidomos punësimi të renjeve, ku për mua shumë shqetësuese, sidomos fakti i largimit të shumë të renjeve nga Deçani në vendet e Evropës. Kështu që në kuadër të zhvillimit ekonomik apo punësimit, unë do t'i ceki vetëm 3 objektiva, sepse në shpalosjen e plan programit vetëm e sqarova çështjen e zyrës për zhvillim ekonomik. Mirë, po gjithashtu ne do të përgatitojmë ndërmarrje të vogla dhe të mesme përmes disa aktiviteteve dhe masave të ndryshme, ku do të bëjmë subvencionimin e pagave, si dhe subvencionimin e programeve të praktikës në ndërmarrje. Mbi po para së gjitha do të bëjmë një marrëveshje me sektorin e biznesit në mënyrë që t'ju sigurojmë, le të themi, punësim të renjë sidomos pas diplomimit. Mirë po në kuadër të saj, gjithashtu dëshiroj ta citoj që kohëve të fundit, edhe pse është nda fondi për bursat e studentëve, thotë nuk është paguar në asnjë moment dhe këto fonde apo këto mjete janë përdorur për qëllime tjera, që është shumë shqetësuese në këtë gjendje. Më thonë më kat, mirë thonë studenta të mos i paguhen bursa studentëve të dalluar dhe në këtë kuadër ne kemi paraparë një buxhet për 50.000 euro për ndarje të bursave të studentëve të dalluar. Në sektorin e bujqësisë, ndërtimi i kanaleve është një parakusht themelor për zhvillimin e bujqësisë. Mirë po, gjithashtu ne do të sigurojmë burime të ujit në mënyrë që të kemi furnizim me ujë për ujitjen e tokave. Është shumë mirë sistemi pik-pik, por në sistemi pik-pik është një sistem i kushtueshëm dhe nuk mund ta mbulojmë. Ne mund të mbulojmë me disa bujq apo disa veprimtari, mirë, por nuk mund të kemi një mbulesë të madhe. Kështu që në këtë drejtim ne do të ndërtojmë gjatë mandatit 4 vjeçar së paku 50 kilometra kanale të ujitjes. Do të bëjmë subvencionimin e 450 prodhuesve bujqësor dhe këtë në bazë të ne kemi ndarë, do të bëjmë subvencionimin e 120 fermerëve në ndërtimin apo zgjerimin e serave, pastaj 150 fermerë do të subvencionojmë në blegtori, 100 fermerë në pemtari dhe perimtari, si dhe do të bëjmë subvencionimin e 120 bletarëve, sepse njihet Deçani për një potencial të madh të bletarisë, dhe do të shoqërohet po ashtu te funksionalizimi i kompanisë, cila është pranuar, le të themi, grant nga Komisioni Evropian, dhe para disa ditësh e vizitova kompaninë, është edhe pse është dhënë me koncesion, është jo funksionale, që është jashtëzakonisht dëmshme për, le ta themi, si nën sektor të bujqësisë. Çdo pikë ku ju përmendë që të 3 puna e investimeve tuaja dhe bashkëfinancimit ka dështu. Sakt, që po krijon rast precedent, apo po krijon shumë rast gjitha ato çështje shumë me rëndësi, nuk ka funksionuar. Po krijon rast precedent që në të ardhmen të mos kemi përkrahje nga donatorët dhe përfitimet e granteve të ndryshme. Kjo është shumë shqetësuese. Vetëm një shenjë djeshtë. Atëherë, e kisha përfunduar mal. Do të ofrojmë programe trajnuese për bujqit, sepse edhe një herë bujqësia ka një potencial të madh, si dhe do të ndërtojmë kapacitetet për deponimin, ruajtjen e pemëve dhe perimeve, që është një mungesë e madhe, në mënyrë e cila do të shërbejë drejt për drejt edhe në ngritjen e konkurrencës ndaj importuesve. Sa i përket zhvillimit të turizmit, për vetëm projekteve që i CEKA, këtë do ta bëjmë edhe përmes promovimit të ngjarjeve të rëndësishme të cilat zhvillohen në komunën e Deçanit, të bën përmirësime infrastrukturore që momentalisht është në një gjendje jashtëzakonisht e rënduar. Po bisedoj këtu për rrugët e bjeshkëve, qoftë bjeshkëve të Deçanit, qoftë rrugën e bjeshkëve të Strellësit që është në kushte të vështira, ta bëjmë funksionalizimin e qendrës së informimit dhe subvencionimin e ofertave turistike.
Okej, falë. Banë deshte Shkodran, lutem. Jo, vetëm te sistemi pikpik që është zoti Kadria e tha që është i kushtueshëm. Fakt që është i kushtueshëm, po sistemi pikpik është më specifik për disa lloje kulturash, nuk është për gjithë. Jo, nuk është për gjithë, kuptohet. Po ne si lidhje demokratike kemi paraparë që kanalet e ujitjes të rregullohen të gjitha. Në komunën e Deçanit, jo vetëm një fshat 2, po në gjitha fshatrat e komunës Deçanit. Sistemi pikpik është një sistem më i avancuar i ujitjes, po ashtu e përmenda më herët që edhe sistemi shi, domethënë që është komuna ose institucioni është obligativ që fermierit ujit kryesor, gypin kryesor t'ia çon deri te fusha. Mandaj ato nuk janë të kushtueshme, absolut. Normalisht. Shkodran? Po, siç u tha dhe nga dy parafolësit, gjendja papunësisë nuk është vetëm problem në komunën Deçanit, por është problem thuajse në gjithë Kosovën. Natyrisht që me planin dhe programin e nismës për Kosovën që ofron zgjidhjen këtë drejtim, mendohet që kjo zgjidhje apo do të ofron kushtet nevojshëm për zgjidhjen e çështjes së papunësisë. Siç u tha nga parafolësit tën, programin tonë është parapar që të subvencionohet bujqit dhe pëmtarët, por siç dihet në bazë të raportit auditimit, sepse ndoshta është dash pak ndale më tek raporti auditimit që është bën vitin 2016, është konstatuar se komuna Deçanit nuk e ka rregulluar për përkrahjen e subvencioneve. Mendojmë që në mandatin tonë, që në ditët e para kur do të marrim detyrën e kryetarit, do ta rregullojmë atë çështjen e rregulluarës së subvencionit, sepse komuna nuk e disponon një rregullor të tillë. Do t'i kushtohet po ashtu në kuadër të përkrahjes së hapjes së vendeve të reja të punës, rëndësia e veçantë ashtu e bujqësisë edhe turizmit. Tek bujqësia do të vua theksin tek përkrahja e bujqve në kultivimin e fasulës dhe drithrave, sepse siç dihet komuna Deçanit ka një territor të mjaftueshëm të tokës punuese. Natyrisht që do të përkrahen edhe bujqit që do të merren me kultivimin e grunit. Po ashtu siç dihet Deçani disponon hapësina të mëdha me gashtenja, e cila është një mundësi e mirë për të ofruar kushtet për përkrahjen e kësaj lloji të bujqësisë. Tek turizmi do t'i kushtohet rëndësi veçantë. E kemi thënë çdo herë fshatit Bellaj, i cili është një nga fshatrat më të vjetër të komunës Deçanit, por që sot fatkeqësisht nuk është i banueshëm, i cili gjendet rreth 7 kilometra në bjeshkët e Deçanit, mi manastirin e Deçanit, fshat i cili që nga vitin 1913 banorët atij fshati janë zhvendosur në poshtë në fshatrat të ndryshëm të Deçanit. Nuk jetojnë nga koha e pushtimit serbo-malazez, banorët janë zhvendosur nga ajo pjesë. Sot i kemi themelet e kullave. Mendoj që aty banorët cilët i disponojnë fletat poseduese, komuna duhet të krijojë kushtet e nevojshme për hapjen apo kthimin në atë fshat, ndërtimin e objekteve, sepse ai mund të jetë një fshat turistik i cili mund të gjenerojë vende të reja punës. Po ashtu në kuadër të këtij sektori do t'i kushtohet rëndësi ndërtimit të rrugëve, sepse siç e tha edhe Blerandi, por edhe Mala, komuna Deçanit apo bjeshtet e Deçanit kanë një gjendje të mirueshme të rrugëve. Siç e dimë, komuna ka bërë një gabim strategjik me zhvendosjen e arterës kryesore të rrugës Deçan-Plavë, cilën nuk e ka nis nga arteria ekzistuese, e cila ka qenë arteria e dizajnuar që nga arkitektët në luftën e dytë botërore, e cila është përdorur nga forcat në luftën e dytë botërore, është përdorur si vijë strategjike dhe ka qenë terreni, siç e thënë në popull, ka qenë i rrehun terreni, edhe me një investim ndoshta shumë të vogël, është deviju, siç e din rruga Deçan-Plavë ka deviju rreth 300 metra nga zona veçantë, sepse manastiri Deçanit nuk e ka leju që rruga Deçan-Plavë të shkojë nga arteria ekzistuese. Po ashtu ne do të marrim masa tek e përmendi edhe Blerandi, çështja ndërtimit të objektit të ndërmarrjes Tapiko, e cila është vendosur nga objekti ekzistues, është vendosur në periferitë të Deçanit. Ajo është objekt tash është dhënë me koncesion dhe sipas informacioneve që ne i disponojmë, aty ka filluar të ridestinohet për një spital,
i cili mendojmë që është i papranueshëm sepse komuna Deçanit e ka ndërtuar për nevojat e një pjesë të bujqëve të cilit janë marrë me kultivimin e mjaltës. Mendojmë që është një gabim strategjik që komuna e ka bërë. Faleminderit, Shkodran. U ngritën një çështje shkurt tek çështja e teatrit, te kultura. Mendoj që edhe në projektin tonë kemi thënë edhe më herët për të ta ripërsërisim prap, siç e dim Deçani ka qenë ndjep i kulturës dhe i teatrit, kohë me parë ne Deçani ka jep shumë artistë mirënjohur estradës sonë. Mendojmë që ne do ta kthejmë vëmendjen si nismë për Kosovën, do të përkrajmë rithemelimin e teatrit, por do t'i kushtojmë rëndësi festivalit gjithkombëtar e shkëndezur mbi Shkelzen, mbi të cilin komuna Deçanit një vit e manë, 2-3 vite nuk e mban, që është mendoj një jo korrektësi, sepse është një festival i cili kanë marrë pjesë grupet folklorike nga gjitha trojet shqiptare dhe ka qenë një mundësi e mirë që të njoften edhe grupet folklorike mes veti dhe mendojmë që në mandatin ton do të ketë një tratament veçantë kjo lamie e përgjithshme. Faleminderit, Shkodran. Imira, do të nisim nga ju, se gjatë gjithë kohës e nisim nga Mala. Pse duhet deçanasit t'ju votojnë juve dhe nisëm për Kosovën? Shkurt. Mendoj që për situatën cilën po kalon Kosova, plani dhe programi i nismës për Kosovën është zgjidhja më e mirë për shumë probleme, sidomos nga ato sociale deri tek problemet madhore. Programi është program i qartë, është program për qytetarin. Ne nuk do t'jemi pushtetar, por ne do t'i shërbejmë sovranit, do t'i shërbejmë popullit dhe në cilësinë e kryetarit komunës mendoj që do të afroj gjithë kapacitetet e mia, qoftë intelektuale dhe profesionale, por edhe menaxheriale, që qytetarët e komunës Deçanit në 4 vitet e ardhshme të udhëhiqen nga programi më i mirë të cilin mendojmë që do ta zbaton nisma për Kosovën. Faleminderit. Lërën Kadria dhe Partia Demokratike, pse duhet deçanasit të votu juve? Si mesazh të fundit për këtij debati. Atëherë, mbi bazën edhe të shqetësimeve të qytetarëve të Deçanit, që ke zhvillimi ekonomik, unë besoj që si profesionist dhe ekspert në atë drejtim, ku eksperienca ime jo vetëm që është në Kosovë, por është në shtetet më zhvilluara, qoftë Zvicër, qoftë Francë, qoftë Itali, dhe me këtë besoj që do të kontribuoj shumë në zhvillimin ekonomik të komunës së Deçanit me projekte konkrete që i kemi të paraqitur edhe në plan programin, si dhe me sjelljen e shumë investitorëve nga shtetet e zhvilluara. Gjithashtu besoj që plan programi ynë, besoj fuqishëm, që do të jetë i realizueshëm, i implementueshëm dhe që do të shkojë në interesat të gjithë qytetarëve të komunës së Deçanit dhe jo në interesa grupore, siç kanë shkuar deri tani. Edhe njëherë, eksperienca ime besoj që i duhet Deçanit në këtë periudhë, sidomos tek zhvillimi ekonomik që është komuna Deçanit me një papunësi për mbi 60%. Pra nuk është sikur se në nivel Kosovës, po është mbi nivelin qendror. Pra imi ka folur për një papunësi për 60%. Lërën, faleminderit. Mal Lokaj, të Lidhja Demokratike e Kosovës, pse duhen ju zgjedh juve? Po ne konsiderojmë se programi ynë për udhëheqjen e komunës së Deçanit në mandatin 4 vjeçar është gjithë përfshirës dhe është një program i cili i plotson të gjitha nevojat dhe kërkesat e qytetarëve të Deçanit. Në një do të theksoja se te ne transparenca do të dominojë dhe kjo ka qenë një kancer i deri tashëm, kur dihet për vetë faktin se një vit e gjys nuk është raportuar asnjëherë raport financiar në asamblen, që u cek dhe më herët, dhe mos transparenca është kanceri më i madh për çdo gjë që është negative për zhvillimin e një shoqërie, sidomos te evazioni fiskal që mund të ndodhë. Ne garantojmë qytetarët e Deçanit se për mandatin ton 4 vjeçar do të shtrohen gjitha rrugët e fshatrave të Deçanit, do të rregullohen trotuaret dhe do të kenë ndryshim, sidomos në radhë parë ato rrugë që çojnë fëmijët drejt shkollave. Gjithashtu do të zgjerohen kanalizimet ujrave të zeza, po ashtu edhe kanalet e ujitjes. Gjithashtu edhe sistemi i furnizimit me ujë do të rregullohet dhe do të punohet në strategji më afatgjata që dal nga dal komuna e Deçanit të jetë e furnizuar me ujë të pijes 24 orë, domethënë për gjitha fshatrat e Deçanit.
Gjithashtu, ne kujdes të veçantë i kemi kushtuar shërbimit shëndetësor, do të bëhet rregullimi i infrastrukturës për gjitha qendrat për QKMF-n dhe QMF-t e komunës Dëshanit, po ashtu do të rregullohet edhe infrastruktura e përgjithshme e gjitha shkollave të komunës Dëshanit. Okej, faleminderit shumë. Faleminderit Mal, faleminderit Bleran, faleminderit Shkodran që ishit sonte me ne në studio. Besoj që qytetarët e Dëshanit kanë dëgjuar programe shumë interesante, është për tu vlerësuar fakti që po jep një programe, domethënë nuk po flasim për çështjet të asfaltit dhe të kubzave, po flasim për çështjet të turizmit, i cili deri më tani faktikisht nuk është përmendur ose është përmendur fare pak në fushatën zgjedhore, është një përparësi shumë e madhe, një diçka që po ecet drejt një zhvillimi ndryshe të komunës tuaj. Faleminderit tani që ishit sonte në emision bashkë me mua. Shikues nderuar, kaq kishmi për sonte, bashkë do shihemi nesër me debatin për komunën e Vitis. Kanë konfirmuar të gjithë 4 kandidatët për kryetar komunën në komunën e Vitis. Deri nesër, mirëmbëjtje.